reagime dhe vlerësime për atë se nëse Kosova do të kushtëzohet për antarësim në Këshillin e Evropës. Dhe pikrisht e sa i përket kësaj, do e nisim me edicionin me lajmet e ditës dhe me telefonatën që ka pasur kryeministri i vendit Albin Kurti me presidentin e Francës Emmanuel Macron. Në këtë telefonatë, zyra kryeministrit të Kosovës ka njoftuar se Kurti me presidentin Macron ka ngritur edhe çështjen e mungesës së dënimit të autorëve të sulmit paramilitar dhe terrorist të 24 shtatorit të vitit të kaluar, në krye me Milan Radojqiq, i cili vazhdon të jetë i lirë në Serbi, pavarësisht dëshmive të qarta dhe pranimit të fajsis për organizimin dhe përfshirjen në sulmin ku mbeti vrarë policë i Kosovës. Ai po ashtu e njoftoi presidentin Macron për presionin, friksimin dhe shantazhet e vazhdueshme që qeveria e Serbisë po i bën qytetarëve të Kosovës nga radhët e komunitetit serb, gjë që u reflektua edhe me numër të ulët të pjesëmarrjes në procesin e votimit të 21 prillit në 4 komunat në veri të vendit. Gjatë kësaj bisede, kryeministri Kurti ka falendruar presidentin francez dhe Republikën e Francës për mbështetjen e palikundur ndaj Kosovës, si edhe një mbështetje të tillë ja ka kërkuar edhe për çështjen e antarësimit në Këshillin e Evropës, duke thënë se një mbështetje e tillë të jetë pa kushtëzuar për këtë aspirat të Republikës së Kosovës. Thank you.